Mirëmbrëma, ftaqën, mirë se erdhën ai. Mirëmbrëma, mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Qysh po i kalon këtë ditë? Me qenë se ti jeton në Gjermani, po. Edhe a ke ardhur për çep, a ke ardhur për punë? Dyjat. Dyjat. Mirë, mirë kum kalu që dy muaj jam kësaj, jam marrë edhe për punë, edhe për koncertin, edhe për më knosë normal. Sigurisht, krejnë fillim do të plasim për festivalin Easy Ship, një festival tashmë shumë i komentuar, e thamë pra do në bat me 24 shtator. Fillim ish, po du me dit, që është lindi krejt ideja për me pas një festival t'il në Gjermani, po besoj që festival shqiptar në Gjermani ende nuk ka të lojt e t'il, të muzikës pra arktuse me artista po. Shqiptar. Në fakt, ideja ka lind prej organizatorve në Gjermani, janë me priorit Kosovës, dhe kam pas qef me kryu diçka që nuk ka pas dhe i tash. Në fakt, së është festival për është koncert, se përbohat me një arena. Arena është maja madhe në Gjermani, njëna për batë mdhajave në Evropë. Në fakt, ku kam performuar shumë artista, si Beyoncé, Dua Lipa, Rihanna, Michael Jackson. Krejt është artista jetë botërore. Sa ishte e fështirë, në fakt, me rezervu një skin të tjilë? Po, nuk ka qenë e lirë, vala se u doftë me shku, me atë regu konceptin, do me thonë, dhe i tarë s'ka performu shqiptarët ato, dhe jina shku me një koncept, kina thonë, hej, punktarët e tonë, yjet tona, po të dëgjohen anën mban botën, nuk po të dëgjohen veç për shqiptarëve, po edhe për t'jashtë, do me thonë, shoqënia jam që si janë shqiptarët e ngojnë shumë muzikën shqipe. Ideja ka me kriju diçka dhe me mbledh shqiptarët në diasporë dhe me bo një moment historike, jo veç për shqiptarët, por e gjermënt, që si thash, para shqiptarës kanë performu ato, po edhe i na mundu artistave tonë, mi amëndësu një bëjnë të tjilë, një bëjnë si e arenës, aja është super arena, është ma e modhë janë Gjermani, festivali ka pas, koncerti ka pas, dhe jemë shumë krenarë që kanë arritë shqiptartë në diasporë me kriju së sene, po në faktin një koncert si Easy Ship, të i tash nuk ka qenë, po na për e bojmë. Qysh arritët në fakt me ma një arenë ka qëtë madhe? A ishte kështu sa zgjatin, do shta krej që ajo keni pas negocio ata, se e kam pranu ata, sepse të një marë parasysh keni pas të bëjmë me Gjermanët dhe si që tam pra një skin ku kam performuar emrat e mdaj botëror? Na në fakt kena pas me mbajt koncertin para 2 vite. Po. 2020 në Mosgabovsh, apor përshka këtë pandemi së doftë me anullu. Shefi jonë, organizatori, u shku, ka pasë më ledhe me menagjerat e arenës, dhe me thonë ato vëtë Gjermani ju kanë ullën, a e u shku si shqiptarë, ka thonë, hej, budena me mush me shqiptarë arenën, se në fakt, me tërë ka pasë Tarkani, ka përfëmu e sene, pëse ju shqiptarë, pëse mos më mush a e me shqiptarë të diasporës, mi më ledhe krejt bashkë, nuk ka qenë edhe ledhe, se në fakt, nuk duf me kriju një koncept, mi au të regu artisat kush po vinë, sa kanë sa kanë famë artistat, a i ka thonë, a thu që mune me mush me shqiptarë, po në faktin ka shqiptarë pëllot në diasporë. Rush për i shqiptarëve, si do mos muzikë. Edhe mira është, arena është në Kölnë, dhe me thonë, i rrethekon edhe shtetet Skandinavisë, Belgjikën, Francën, Hollandën, që të kanë mundësi njertë me ardhë edhe për jashtët, jo veç për Gjermanisë. Nuk është targeti vetëm të shqiptarët, po besoj edhe të huajt, pasi e the edhe vetë, muzika shqiptare po dëgjohet anë kanë botës. Duhet të ndajmë pak të promovimi, krejt fillim festivalin, gjithë shka që është faqër ka qenë emri Easy Ship. Po, Easy Ship se kur së konë ma Easy, është slogini jonë. Po, në fakt kur së konë ma Easy. Jena mundu me kriju diçka tjetër, diçka ndryshës, që për shqete dhe mrapa, i kina fëtu krejt artisat në studio, i kina gjëru veç e veç, edhe kjo për para s'ka qenë, dhe s'ka ndodhë, dhe jena mundësu njerëzve me abo sa ma letë, sa ma easy, së është Easy Ship. A ke e fështirë, a ke easy me imbjell artistat për me gjëru këto videoklipe, edhe për mduko që keni bashkëpunuar në këtë rast me produksion të Kosovës? Po, e kina një produksion të Kosovës, është shumë i famshëm edhe për njëve nuk ka qenë shumë easy, po besoj që për mesafirët e tonë, për koncert kam e qenë shumë easy, po jena mundu sa ma mire, ta është në faktum konë edhe sezona verore, këtë artistat ju më konë ngarku, me videoklipe, me koncerte, po ende jemi tu i përfëndu, dhe dy artisa nga kam i të pagjiru, tjera ti kim gati. Okej, kemi par, ja po e shumë për shambull Yldi Manin, MC Kresha, Tajna, Lyrical Son, e pëllot emrat të tjerë,
po që ta dy artista që thea si kemi zbulu kush janë? Apo i zbulojmë sonde në nej? E zbulim një artist sot, sot e zbulim një artist që kam postu dhe në faqen tonë në Instagram, kështu që ju kësha thonë rinjë aktiv në social media, TikTok, Instagram, ose në web faqe. Ato do i zbulojmë edhe disa surpriza, po edhe krejt artistat në fakt sot kam më zbulu një artist. Është shumë bebe, do me dhënë është Ira i Strefe. Sot zbulohet Ira i Strefe dhe publikohet në Instagram, po tjerat s'i zbulohet edhe njerë, se jënë mitë edhe në bitur edhe pak dita, po? Po, bësa që që t'jam zbulohet. Deri 7 orë me 24 shtonë, sa po kam pak interesim edhe cilat jënë regullat e festivalit, sepse sigurisht biletat e krejt të detaje po i zbulohet sonte, se unë e di që tashma me zipresin me ardhë e sidomos në qytetin, në një nga qytetet në Gjermani. Organizimi është shumë high class. Që se organizimi s'ka post... Qka është diçka që e bënd veçant? E veçant e bën arena, e bësën teknika... Festivalet janë si të njejta. Po, është teknika, është sigurimi, sigurimi është shumë i nalt në arena. Tu ka disa sigurime ndryshme, apo është policia, është ndime shpejt, është sigurimi kështë për hyrje, për dalje. Do të mi caktu për backstage, kush është në emë, kush është pa emë, adin sështë që... Veç haj që kanë qefë shqiptarët me mush një ven, me prita një ren, u vutush. Do të shumë mjë përkushtu regullave, dhe arena është e veçanë, sepse është arena me një teknikë shumë multifunkcional. Dhe me thonë, jashtë që fëse bjenë borë, mrena e kinë zetë. Që fëse jashtë në zetë, mrena mujnë me të mera borë, mujnë me lëshu shi, mujnë artisën të flitëru, me qitë në skenë, është shumë... Zdi, që si koncert të në mindës për presë me bo. A keni kërkuar në fakt prej artisave performansa ose diçka më ndryshe ndosha përveç që kanë me performu këngët e tyre? A do të ketë performansa nga artisët tonë edhe përveç performansa që do të kenë rasin krejt publiku me i po? A do të ketë mrenda këti festivali me pije ose diçka tjetër që do të ketë në ndo një aktivitet? Ki gjithçka, ki pije, ki me hangëri, ki lokalet që janë rreth arenës. Arena është mbrana, të një mundesh me dalë gjithdo moment kur dush me blej pije ose me hangër. A keni vukështu nga i dhomë, nga i krevat, mi a fut gjëmë që me buqë atë. Nga me fut dikon gjëmë tok mini kom buqë, kam me shku lukë që atë ditë, po. I keme edhe VIP, lojë, janë si balkona, si dhoma, mundesh me blej biletin VIP, është një dhomë, ato e ki është qimin edhe pijet, po ki edhe balkon, dhe me thonë, del jashtë për balkonis edhe e shekerejt arenën për isnate. A vjen? Po, që është zvi? A ki viza, po vjen? Vizën e kom dhe i nëntorë, për partë. Unë e të fëtoj personalisht. Ok, a do të ketë ndo një hapje të veçantë këj festival edhe nësa do të startoj? Qëfar ore këni me nusë? Kur hapën dyrtë, në fakt, fillimisht? Hapja dyrtëve është në orat 3.30, gjysë në 4. Në orat 5 kësme të fillon koncerti dhe zgatë dhe në orat 11.12. Ok, po. Po kam qef me ndjekë, është në sekuencat shkurta një video që e prezenton pak të festivalin, Easy Ship, e ndjekim bashkë edhe këthejemi sërish për diskutuar edhe detajet të tjera. Kursu kon ma easy. Get ready for this. Mic drop. Eagle sub. Kursu kon ma easy. Kursu kon ma easy. The biggest Albanian indoor concert in Europe. Are you ready? Kursu kon ma easy. Kursu kon ma easy. Kursu kon ma easy, po më duket me ndjet shqiptarët viteve të fundit. Po, e vërtet. Shumë ideja e mirë edhe realizimi e bukur edhe në fakt keni shfrytzuar një mënyrë ndoshta keni bashkëpunuar edhe me produksione, si që ta ashtu në Kosovë, kjo është gjaj e mirë. Sa keni indikuar, ose qëra ka qenë ideja, ndoshta me i prezentu në këtë mënyrë? Najna, si thash parti, në mundu me bu që ka ndryshë, që s'ka pas dhe i thash, dhe i kena bu bashkëpunime për produksionin Tata Mata. Është produksion shumë i njoftën që i bën krejt reklamat, krejt klipët në Kosovë, edhe jemi te për të knaqë, si po shijet, videot klipët janë high-end level, edhe jena mundu me bashkëpunu edhe me shqiptartë, se a ishtë normal është koncert shqiptarëve, kemi ekipin tonë shqiptarë, për edhe ekipin tonë gjerman, po në faktin që në Kosovë një me përshkojnë ka njerë do punë ma ndryshe, ma mirë, kreativiteti është
gjithë nivel si në Gjermani. Koncerti është në Gjermani, arena organizimi është on top, po pa kreativitet për për videoklipe, për çezgjerime është Kosova numër 1, kështu që i na vendos me me bashkëpunu me një kompani të Kosovës, edhe jemi shumë të kënaq me ta dhe shpresoj që në të ardhmen ose për koncerte të tjera, se në fakt ndojna me bëu si tradit këtë koncert, ju me mbajt vetëm një herë, me bashkëpunu me shqiptarët, me mbledh shqiptarët, me refeku shqiptarët, me më bëve shqiptarë, asë dhe me shqiptarë. Edhe me te po shqiponi një njërë. Okej, njone, unë po du më ndalë pak të ti, sepse për gjithë shikuesit, besoj prej tyre edhe të njohin si Glam by Leoni. Po. Okej, po du më ndalë pak, jeton dhe vepran në Gjermani, fillimisht ke lindë atje, apo ke shkuar më vonë? Jo, kom lindë në Gjermani. Qka jetu po momentarisht, sepse unë e di që ti je një prej make-up artistëve më të mirë në Gjermani, edhe krejt VIP-at e Gjermanisë, super fri, edhe këngëtarët tona, artistët, i ke grimu. Po, unë... Qysh arrite me hinë pak, sepse unë e di që ka shumë sot make-up artist. Në faktën ka shumë. Unë jam grimer edhe frizare, këm kry shkollën në Komarzanat për frizare në Gjermani. Këm punu për MAC Cosmetics edhe për Dior. Tani, në faktën ku në pandemi se këm qekë që të biznisin tem. Edhe... Si për mene ka shumë, po nuk jënë krejtë si jënë. Nuk jënë krejtë si jënë. Qëka të bënë veçantë? Besoj që vetë vetja, qysh personit që jëmë, jëmë shumë pozitiv, jëmë shumë pozitiv, jëmë shumë... Mene madha, po. Më nuna me nejtë down to earth, po edhe puna bësaj që... Po, a ki nejtë teknikë të veçantë, dishka të grimit, ose këtë rast të stilimit të flokëve, ndoshta më fokusu pak se grimit ka pak ma shumë punë. Po. Ki dishka saj për cilë trendët, qëka të veçantë në fakt në këtë pikë ty? Normalisht që inspirona nga shumë artistave botërore, po edhe nga Kosova, po unë e kam një sen që më nuna... Bukurin e njërit me nëzirë, jo me ndryshu njërin, normal që grimi ka qef edhe me të ndryshu edhe me patë që së do kush për shdo dit. Kam qef me nëzirë bukurin e personit, se cila e ka bukurin e vetë, edhe në bazë una në bazë vijat ftyrës, bazë këmturave, bazë tenit. A nësë është që i lykrejt njëjt, hajtë, ka qes një shakë se cilës edhe për kry, jo, do me thonë i dharë shumë rëndësi klientës, edhe besaj që për që ata edhe më përkrajnë edhe ma besojnë punëm shumë. Kur jemi këtu, sa dalën grimit tekni në Kosovë, sepse unë e di që kërkohet ma shumë me u grimu, për shambull me Gjermani në këtë ras ose vendet e tjera në për Evropë? Dalën shumë. Pse? Qka në cilat? Qka dalën? Si e thashtë, unë për shambull jemi mësu edhe jemi inspiru shumë nga artistat Kosovës. Dhe puna shqiptarit, kreativiteti shqiptarit është ma ndryshës të tjashtet. Gjermanët jenë pak ma thjesht, jenë pak ma... Natural. Na natural. Qatë i lojnë plokë dhe dalin. Po, i lojnë plokë dhe dalin, qaqë. Aty në shqiptarët ju ka qenë po finirat, në dreqë, me bu nëjë stil, nëjë tripë. Edhe që më pëlqenë se femnat e Kosovës i rinë shumë gati vetit, pëse ju? Aty më pëse me lanë vetën... Me shku kështë të të Ama shumë te, për më doko të kalujmë shumë kohë. Ndë njerë nuk e kije edhe kohën shumë për me... E vërtet, e vërtet. Po, edhe unë e besoj që është mirë me nejtë vetit gati, po për jo shumë me të pru. Se më faktën, kur ki nëjë nejë ose nëjë vend, ki qef më doko një, me pas një wow moment, apo dhe më doko pak ma ndryshe. Po, mirë, kë shqiptarët, ngrimi i shqiptarëve, stili shqiptarëve, po kërkohet ashtë shumë në Gjermani, se i kanë rau pak fjesë shqiptarët, se kanë kam dhejzë dhe shqiptarët anejt, ashtë ka pjatë, kam shumë kolegi që bashkëpunojnë me ta, ose i një, se i përkram një anjë i titrin, që janë prijarët Kosovës, apo Macedonisë, Shqipnisë, edhe kam dhejzë shumë që ta ashtë. Qështë po do këtë ngrimi e amë sënte? Ta analizu jam në nëstë, pa. Te për bukër, ekstra. Albinën e kena në një Albinë që to. Albinën, fakt, është make-up artiste, edhe Elione që është kujtës për flokë, kështu që i falinderoj. Një putje. Do ndalëm edhe të këngëtarët tona, sepse unë e di që i ke grimu edhe ato. Me kënë ma me qef e grimuan për këtyre. Unë kom bashkë punu me Elvana Gjatën, me Kidën, me Loredanën, me Fifin, po është me yjet e Gjermanisë. Zdjënë të kreti kam qef. Kësështë që më ka dhonë dikush nëje përshtypje, dyqyrisht keqë, ose njëm një keqë... Qëra ka pas mas shumë të i punë? E, të është më ka ozurës.
Jo, ose fakt... cilja kërkon ma shumë për kushtim, sepse nuk janë të njëjtat. Jo, janë shumë thjeshta në fakt, zdi pse, po mu më kanë qëllu shumë thjeshta, ta zdi që shpunojnë me tjerë. Po, janë artista që njohën që zisa vjetë. Televizion ose për gjatë të quftë, edhe e din që ka ju shkon për ftyre, din që a kanë qefë, shemë më bojnë hejlioni, për duhet një lajner, për mos ma zgatë shumë, ja, po jo, kejnë regullë, ja, qësë lajnerin dhe është e knaqët. Po dhe, për shemë, kida o kanë, u ullë më bojnë hejlioni, bëtë që ka dush. Ta një jakë, veqa kom njësi, kom gjithë dzidza, qërpike, se, veq, e kom filit kreativitetin. Në njën shumë thjesht, asë është që thojnë, me një mdhaj ose na i sen hiq, se ata lijon çdo ditë. Qëra është pika ndoshta po flasim tek fytyra për ty që duhet mu dok patjetër bukur, sepse sikur te vesh, ja për shembull, nëse e ke fustanin mirë, duhet çantën ose kfucat, sandallët më i pas. Po te sy, te grimi në fakt. Te grimi, unë mendoj është vetulla dhe çerpekt. Vetulla është forma e fytyrës, kontura e fytyrës. Tani vjen çerpekt. Tani që se si ki bu stilime nuk vrejet fort, se vetë lënë kim fokus, syti kim fokus për shkak qërpikve. Dhe me thonë, qërpikve dhe veta që se din mi grimu e din krejt grimin. Ok, në Gjermani e ke salonin, studion të ndë atje? E kam një studio punaj për shpiz, edhe e kam një farë trep që i shkojnë për shpia. Dhe me thonë, jam nënë stop mostime, jam edhe jashtë Gjermanis, jam jashtë vendit, punoj edhe në Turki, në Spajnë, në Zvicër, po ku do që më thrasin. Po dhe bashkë punoj shumë me artista gjerman që më thrasin dhe për videoklipe, që gjem non stop të udhëtu. Po, pak me Kosovë, ki bashkëpunime me make-up artist të këne, pak me njerës të kësaj fushë, se po besoj, ose a ki me ndu në do një hend, do shta me qëndru këtu për një verë, sepse din që të këne ka shumë dasma vera, kështu shpërten. Në fakt, si vetim kënë këtu, për që du mu i mu kam bo, në fakt, dhe dilën kësmet këthejna. Di mu jam kësaj dhe këmë po sezonën verore për dasma, për që se neja. Këmë posë shumë punë. Bonë mirë, pas ke fitu edhe po këte është me pare në gjëma. Shumë mirë. Oke, duha të këtejmë edhe njerë të festivali. Ku mundër me i gjithë bileta tashma të gjithë ata që duan të bënë pjesë? Keni publikuar diçka rrët kësaj? Biletat mëjnë me i gjithë online. Fakt ata që jetojnë në Gjermani mëjnë me i bledhe në kësi venet që shqitën biletat. Do të ketë edhe në pika në Kosovë? Jo, në Kosovë vetëm online. E kena pas ofertë në Believer Ticket, dhe me thonë para se mu publiku Line Up-e, qaj që na përkro ose na Believe. Po, përkro. Me kam pas një qmim shumë të ollë, tash të pa to jenë shqit. Qilat jenë qmime tashma? Tash është Early Bird Ticket, është fakt halon një qmim pak maj ollë se sa originali, më do këti bjen në 80 euro një bilet. A qmimi originali është 90, po në fakt një kem mbi 12 artista, është arena ma e madhe, po kryojmë një sen historike për Shqiptare dhe për Gjermane. Dhe kjo nuk është vetëm një ditë? Jo, veç një ditë është. Veç një ditë, okej, se vendova... Nuk është festival, po është koncert. Ta më në koncert me një opening show, me një end show, artisat jënë të bu gati me kryu diska. Por që po besoj, po pretendimet jënë të ndoshtë adhe në tardëme me u shëndru edhe si festival. Po. A e keni mëndu me një erë si të përfundon kjo për vitin e ashëm? U më nëmi me kry njerë qëta, se kemi ikë shumë me kryu edhe me bo, edhe për shkak që kena pas që nga ka anullu, kena pas 4 terminet ndryshme që kena pas me mbajt koncertin, po Gjermania nuk ka liu, u mbledh ka shumë njerës me një ambient të mbyllën. Shpresojmë që në të ardhmen ka me qenë tradicional, që ka më mbajt gjitho vjetë, a zgatëm 2 dit, a 3 dit nuk e di, po... Për krym njerës të koncert dhe mindës për presma për koncert, ani për në ata ardhmen, syrëm që përshkojnë. E cike që ke qëndru në Kosovë rrëth 2 muaj. Po. Që ka ke bo gjatë këture 2 muajve? A ke përcjell në i festival, sot edhe na kena festivale? Po. Përveç punës që thak... Në që e kom përcjell, po i kom një krejt. Krejta. Jo, i kom një kënajat festivalet, punën, i kom ju mënu mi bashku gjitha. Ju më kanë edhe në festivalet ndryshme, që edhe për mena partë vim shumë krenar me festivalet që përmbanë edhe në Kosovë. A vjen shpesh në Kosovë, vjen familje, kur të në tekët, kur të kam qef, vizitoj familjen, vizitoj shëqnin, Kosovën. Në kena qef marë në Kosovë, se knashme. Që ishë Kosovë e ka lizetin e vetë. Shumë mirë, ke lindë pak në Gjermani, që shke arritë ndoshta me rujtë gjuhën Shqipe, se po fletë shumë mirë, pa asë një gabim. Pa në derit, po vjenë shumë mirë, në faktë në prind në ka nejtë shumë gati për gjuhën Shqipe, po edhe vetë e kom pas një farë
Dhe ki nati me thonë, a ti e shatë si, pëse jo shatë pëse kupe vrejnë, më vënë gjua, dhe në gjithë gjua në shqipë. Ok, ta diskutojmë, ta sqarojmë fjallën shatë si, se nuk është fjallë që t'inglën, nuk është fjallë që ka një kuptim të keqë. Jo. Shatë si... Shatë si vjen si zamër, si shpirë, diçka që... është emër për gdhelës. Po. Për shembull që fse kini dashnore dhe partnere, këtu shatë. Po këta njeve nga thunë shatësa, për shkak që është fjallë gjërmën. Dyqysh së është fjallë në dytë, ose fjallë e keqë, po dyqysh... Ka ndonjë edhe do emra tjerë ma të këqë, kështu që ma mirë është me mjetë me shatësi. Po vre, kom njeve ndë... A i geni? Që mirë është shatësi, mirë apë. Jo, dyqysh... Së është që plekë në anaj sempë i këmë dhonë shumë rëndësi me mësu gjurën Shqipe. Kur ti thush vete shqiptarë, dush me ditë edhe gjuën. Po mjenë pak shumë mirë, sepse kemi parës në fund me edhe rrëth festivaleve të tjera, edhe të rinë që vinë këtu nuk e kanë harru gjurën. Të pak të në mundohen që me folë ashtu të si gjithuar. Po e them shtu sepse edhe sonde do të kemi edhe një mësafire tjetër, një shqiptare nga Gjermania, po që shumë e sukseshme është krimtare. Shtu që po besoj që është shumë e mirë kjo. Edhe jeni motivim edhe ju për neve, edhe na për juve. Kështu që shpresoj të shihemi në festival. Atjetër. Edhe t'ju shkoj mare mirë gjithçka. Faleminderit shumë. Edhe të takohemi edhe në sezonin e dytë, në fakt në edicionin e dytë, ndoshta do të kemi edhe artista, pse jo. Njeri duhet gjithmonë me pa dhe lart, pse jo, ndoshta edhe ndërkombëtar, me i bashku të dytë. Që është e mira, është edhe për artistat shqiptar që do të performojnë në një skenë të tillë. E vërtetë. Faleminderit jone edhe një herë, po shpresoj që pjatë ka pëlqyer. Ka pëlqyer shumë, ne thash parë se nuk ndrojmë, është nuk shkoj të kohë të vogla, po veç vin ATV. Atë në dalë. Edhe një ja, hajde gëzuar. Po marrë dhonë. Gëzuar, faleminderit shumë. Faleminderit të ty. Edhe ju presim në koncert edhe vazhdojmë ne. Gjithsesi, faleminderit.